Në lajme ndër të tjera do ndiqni, shteti shqiptar nuk ka kapacitet për të ushtruar kontroll në kufirin e gjelbër. Konkluzionet janë bërë të ditura nga Komiteti Shqiptar i Siglit pas monitorimit 2 ditor të pikave kufitare në jug të vendit. Policia rrugore ka shtuar patrullim me qëllim zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor për sezonin e verës. Serbët e shqiptarët janë të apasionuarit në Ballkan për përdorimin e euros. Shqiptarët duket se parojnë lekun. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 në edicionin informativ. Shteti shqiptar nuk ka kapacitet për të ushtruar kontrollin në kufirin e gjelbër. Konkluzionet janë bërë të ditura nga Komiteti Shqiptar i Helsingit pas monitorimit 2 ditor të pikave kufitare në jug të vendit. 6 mënyori i parë i vitit 2018 ka njohur floks në rritje të emigrantëve të palishëm që kanë kaluar kufirin shqiptar, ndërsa në pikat kufitare ka mungesë logjistike. Shteti shqiptar nuk ka kapacitet për të ushtruar kontrollin gjithë kufirin e gjelbër. Këto konkluzione janë bërë të ditura nga Komiteti Shqiptar i Helsingit pas monitorimit 2 ditor në gjitha pikat kufitare në jug të vendit. Eria Skënda, drejtoresha ekzekutive e KSH-s, pohoi për median se policia kufitare nuk ka dhënë informacion për shifrën e saktë të emigrantëve të palishëm që kanë hyrë në Shqipëri nga kufiri grek, ndërsa janë konstatuar shkelje nga të dyja palët greke dhe shqiptare për respektimin e të drejtave të emigrantëve dhe personave të tjerë që kalojnë kufirin. Vihet re një fluks i shtuar në këtë 6 mujor të parë të vitit në raport me vitin e kaluar dhe të dhënat janë kapërcyer, pra nëse shikojmë numrin e azilkërkuesve të cilët kanë hyrë në Republikën e Shqipërisë nëpërmjet kufirit të Sarandës dhe të Gjirokastrës me Greqinë, pra kemi një rritje të këtij numri. Nëse në vitet e kaluara një pjesë e këtyre personave që vinin nga vendet e lindjes së mesme kryesisht, pra nga vende konfliktuale, kalonin tranzit në territorin shqiptar dhe kur kapeshin nga autoritetet ata kërkonin që azilin do ta kërkonin në vendet e Bashkimit Evropian. Tashmë ka një ndryshim të taktikës tyre, ata kërkojnë fillimisht azilin në Shqipëri që të mos kthehen në vendin nga kanë ardhur, pra në Greqi, me qëllim që më pas të vijojnë rrugtimin e tyre, ta lënë këtë procedurë azili në mes dhe të vijojnë rrugtimin e tyre drejt Bashkimit Evropian. Megjithatë, nga të dhënat që ne mundëm të sigurojmë në pikën e kalim kufirit në Kakavina, rezulton që një pjesë e këtyre personave që vinë nga vendet e lindjes së mesme, që vinë nga vendet të luftës, nuk e kanë kërkuar në mënyrë të shprehur azilin dhe janë kthyer në shtetin grek. Problematik në këtë drejtim është zbatimi i standardeve ndërkombëtare, sepse edhe në rastet kur shtetas të cilët vinë nga vendet të luftës nuk e kërkojnë në mënyrë të shprehur azilin në Republikën e Shqipërisë, shteti ynë duhet u garantojë mbrojtje, sepse në sistemin e azilit me standarde ndërkombëtare nuk duhet të operojë parimi i kthimit në vendin nga ata kanë ardhur. Nuk kemi mundur të marrim një statistik të saktë, qof nga qafbota dhe qof nga pika e kalim kufirit Kakavijës lidhur me këtë numër, por na rezulton që më së shumti një pjesë e shtetit shqiptar që kanë shkuar për të punuar në mënyrë sezonale për shkaqe ekonomike në shtetin grek, ndaj tyre është dhënë apelas, është dhënë një mas dëbimi minimalisht që varion nga 5 vjet dhe mund të shkojë dhe më shumë, dhe dokumentacioni që ne kemi parë për këta shtetas, të cilët janë dëbuar nga pala greke dhe quhen shtetas të deportuar që janë marrë në dorëzim nga autoritetet shqiptare, na rezulton që shpeshherë pala greke nuk u ka dhënë as aktin e refuzimit të qëndrimit në shtetin grek, nuk u kanë dhënë as arsyet sepse ata nuk lejohen të qëndrojnë në shtetin grek. Për post të tjerave na rezultoi gjithashtu që përveç apelasit që kishin pra dëbimit për më shumë se 5 vite që nuk duhet të shkelin në territorin grek, ata janë mbajtur në të njëjtën kohë për të përfunduar procedurat përkatëse në shtetin grek në gjendje të lartë sigurie në institucione para burgimi. Konkluzionet paraprake të Komitetit Shqiptar të Helsingit theksojnë se kapacitetet në infrastrukturë në pikat kufitare janë të kufizuara, ndërsa vjen re mungesa në personel ku përkthyesi, psikologu apo mjeku nuk janë pjesë e organikës.
Konkluzioni përfundimtar i tyre është se shteti shqiptar nuk ka kapacitetet e trajtimit të një fluksi të madh klandestinësh. Kjo është një pyetje që ka shumë interes dhe unë do mundohem që përgjigjen ta jap duke parë në disa këndvështrime. Së pari, kapacitetet infrastrukturore, qoftë pikave të kalim kufirit ku ne ishin për monitorim, ishin të kufizuara. Pra nuk ishin ambiente që të siguronin kryen e procedurave paraprake ku këta persona të qëndronin deri në transferimin e tyre në sistemin e-motation të procedurave të azilit. Kishin mungesa në personel. Ishte Karitas dhe UNHCR që siguronte kryesisht përkthyesin në procedurat e përzgjedhjes, dhe përkthyesi është i detyrueshëm për të kuptuar se pse një sirian apo një irakian po kërkon azil në Republikën e Shqipërisë. Dhe jemi përpara kushteve ligjore për ta kërkuar azilin dhe përkthyesi nuk ishte pjesë organikës së pikave të kalim kufirit. Pra nëse kemi në konsiderat një fluks të shtuar, minimalisht përkthyesi duhet të jetë pjesë organikës, qoftë në kuadrin ligjor ekzistues. Mungesat e psikologut, ku ka të mjetur të pashoqëruar, është e detyrueshme që pyetja të bëhet në prezencën e psikologut. Mungesa e mjekut, mjeku shpeshherë vinte nga drejtoritë rajonale të spitaleve përkatëse, Sarandës apo Gjirokastrës, ndërkohë që kur një person, qoftë azil kërkues, qoftë migrant i parregullt, që vjet në kontakt me autoritetet shqiptare dhe duhet të intervistohet, ai mund të jetë i smur me sëmundje infektive ose për shkak se vjen nga vende të luftës duhet të ketë një kujdes të menjëhershëm mjekësor për të kontrolluar nga një mjek dhe për të parë qoftë edhe sigurinë të personit, por dhe të personelit që e interviston atë. Pritej ardhja e mjekut nga drejtoritë rajonale të spitaleve ose spitalet rajonale përkatëse në rast se kishin probleme urgjence. Pra, për pjesën tjetër që në pamje të parë nuk i paraqesnin këto probleme, vijoi pa një kontroll paraprak të mjekut që sërish është një shkelje ligjore. Deri vitin e kaluar, kapaciteti i kësaj qendre ka qenë 100 shtretër. Këtë vit parashikohet një zgjerim i qendrës me 200 shtretër. Nga të dhënat që ne siguruam në qafbot, na rezultonte që vetëm për këtë 6 mujor kanë qenë 45 azil kërkues, të cilët janë futur në territorin e Republikës së Shqipërisë, kanë kërkuar azil dhe janë transferuar në qendrën e azil kërkuesve në Tiranë. Nëse marrim në konsiderat dhe hyrjet që mund të ketë nga pikat e tjera të kalim kufirit dhe fluksin e shtuar që ka patur shtimi këtyre personave 6 mujorin e parë të vitit 2018, atëherë pikpyetja që shtrohet është ku do të vendosen këta persona, sa ka institucionet për akomodimin azil kërkuesve janë me kapacitet tepër të limituar. Drejtoresha e këtij komiteti foli edhe për vettingu duke vlerësuar për shpejtimin e këtij procesi që deri në fund të qershorit po este merit me shumë të ngadalta. Sipas saj, thelbësor është përfundimi 57 subjekteve prioritare të përcaktuara në listë, por në tërësi procesi është transparent. Policia rrugore ka shtuar patrullimin me qëllim zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor për sezonin e verës. Në kuadër të masave të marra nga ana e Policisë Shtetit për garantimin e rendit dhe sigurisë publike gjatë sezonit turistik veror 2018, Drejtoria e Policisë Rrugore ka një mobilizim maksimal për shkak kjo të rritjes së ndjeshme të qarkullimit rrugor në akset rrugore. Synimi ynë është që të ketë sa më pak shkelje të kodit rrugor, për pasojë sa më pak aksidente dhe më shumë siguri në rrugë. Në të gjithë drejtoritë e qarqeve, veçanërisht në zonat bregdetare turistike, Policia Rrugore është duke kryer patrullime në orë të shtuara të shërbimit të saj, me qëllim përballimin e fluksit të madh të automjeteve që qarkullojnë në territorin e Republikës së Shqipërisë këtë sezon veror. Krahas këtyre masave, Policia Rrugore po vijon me fushata sensibilizuese për të ndërgjegjësuar drejtuesit të automjeteve, duke vazhduar dhe me këshillimin e tyre për të respektuar në maksimum normat e sjelljes dhe rregullat e kodit rrugor. Si rezultati i angazhimit dhe mbulimit më të mirë të akseve rrugore të vendit, por edhe akseve dytësore dhe atyre rurale, si dhe fal masave ndërgjegjësuese të gjithanshme, gjatë muajit Korrik 2018 janë parandaluar ndjeshëm aksidentet rrugor. Janë shpëtuar 9 jetë njerëzore më shumë se njëjta periudhë e vitit të kaluar. Ndërkohë, ka patur edhe 33 plagosje të rënda më pak se po e njëjta periudhë e vitit të kaluar. Gjatë javës së fundit, Policia Rrugore ka arrestuar 85 drejtues automjetesh që drejtonin mjetet në gjendje të dheur. Gjithashtu, ka arrestuar edhe 151 drejtues mjeti që qarkullonin pa leje drejtimi. Ndërkohë, në gjithë muajin Korrik, fal aktivitetit të Policisë Rrugore janë dëshkuar 490.000 drejtues mjetesh për shkelje të kodit rrugor, kryesisht për tejkalim shpejtësie, për pargalim të gabuar, mos përdorim të rripit të sigurimit, për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit dhe për shkelje të tjera të trafikut rrugor.
Gjithashtu, policia rrugore ka rritur ndjeshëm forcën dëshkuese ndaj drejtuesve të mjeteve dhe personave që tentojnë të korruptojnë punonjësit e policisë për t'u shmangur masave administrative për shkeljet që ata kanë kryer gjatë drejtimit të mjeteve të tyre. Policia rrugore, Drejtoria e Policisë Rrugore apelon të gjithë drejtuesit e automjeteve që gjatë fundjavës, ku fluksi i mjeteve shumë herë më i shtuar se sa gjatë ditëve të javës në shumë akse rrugore të vendit, sidomos drejt akseve që çojnë në zonat bregdetare, të tregojnë kujdes maksimal, të respektojnë shpejtësisë, normat e saj, të përdorin rrivin e sigurimit gjatë udhëtimit, të mos përdorin celularin dhe të vendosin kaskon për drejtuesit e mjeteve me 2 rrota. Gjithashtu, brenda qendrave të banuar të respektojnë rregullat e trafikut, të respektojnë semaforët dhe të marrin masa që të parandalojnë me çdo kusht të shkelje dhe aksidentet rrugore. Policia rrugore si çdo fundjavë do të vazhdojë me kontrolle, do të monitorojë trafikun, kjo jo për të rritur sasinë e gjobave, por për të rritur parametrat e sigurisë në rrugë dhe për të parandaluar aksidentet rrugore. Njëkohësisht, Drejtoria e Policisë Rrugore apelon këmbësorët të respektojnë me korrektësi rregullat e qarkullimit dhe të ruajnë jetën e tyre, të kalojnë gjithmonë në vijat e bardha dhe në mbikalimet jashtë qendrave të banuara. Nga vëzhgimi në akset rrugore rezulton se shumë këmbësorë nuk i respektojnë rregullat e qarkullimit dhe duke u kthyer në burim aksidenti. Policia rrugore gjithashtu fton qytetarët dhe mediat të denoncojnë çdo rast të abuzimi me detyrën nga ana e punonjësve të policisë rrugore, si dhe të denoncojnë çdo shkelje të kodit rrugor që është e dukshme për sytë e tyre, duke u garantuar atyre që policia rrugore do të reagojë në mënyrë të shpejtë dhe të paanshme, gjithmonë me synimin madhor për të parandaluar aksidentet rrugore dhe për të zbatuar ligjshmërinë në vend. Faleminderit. Serbët dhe shqiptarët janë të apasionuarit në Ballkan për përdorimin e euros, shqiptarët duket se po e harrojnë lekun. Banka Qendrore Europiane renditi serbët dhe shqiptarët si më të apasionuar në rajon të Ballkanit për përdorimin e euros. Sipas të dhënave që përkasin vit 2017, serbët mbajtën në monedhën euro 64.2% të kursimeve të tyre në banka, teksa shqiptarët u renditën në dytë duke mbajtur 43.2% të kursimeve total në valutën e euro. Euro shihet të jetë më pak dominante në kurset maqedonse 36.6%, bosnjakët 35.3% dhe turqve 16.25%. Si shtjellë nga të dhënat e turqit preferojnë më pak përdorimin e euros në rajonin ton, pasi vijojnë të kenë të orientuar pjesën më të madhe të tregtisë dhe shërbimin dollarin amerikan. Edhe pse interesat për kursimin në monedhën e përbashkët janë më të ulta se në monedhën kombëtare, shqiptarët vijojnë të ruajnë kursimet në euro, treguesi mosbesim në monedhën kombëtare. Por sipas të dhënave të Bankës Qendrore Europiane, euro vijon të jetë prezente në vendin jashtë zonës e euros më shumë në sektorin e tregtisë, importet dhe sektorin me sa më shumë kursime dhe depozita. Banka Qendrore Europiane parashikon se prezenca e euros në shërbimet bankare do të vijojë në ulje në vijim për shkak të angazhimeve që ka marrë vendet jashtë BE-s për të përdorur monedhat e tyre kombëtare. Shqipëria ka bërë pjesë e këtij procesi teksa muajin e kaluar ka hyrë në fuqi disa masa që inkurajojnë përdorimin e euros nga bankat, pasi bankat e Shqipërisë kanë arritur koston për rezervat dhe euro, ka ulur ato për lekun. Në rang global, euro mbeti monedha e dytë më e fuqishme pas dollarit amerikan. Në 3 muajin e fundit të vitit 2017, dollari amerikan zuri 62% të këmbimeve ndërkombëtare, euro 20%, valuta kineze remblini 1.2% dhe jeni japonez 4.9%. Përqendrohemi këto momente në zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Makti tragjedisë më të rëndë të shkaktuar në Greqi nga zjarret prej më se një dekade, sipërfaqe edhe një herë të çdo viktimë të re të gjetur gjatë operacionit të kërkimit, sidomos në det, të cilët i kanë ndjekur në afër, ekipi xhirimit u bashkuo dhe një grup vullnetarësh, të cilët po kërkonin së bashku me rrot bregdetare për trupat në ujë. Qindra vetë u përpoqen të largohen flakëve duke drejtuar asaj që duket si rruga më e logjikshme e shpëtimit, detit, por një pjesë e tyre, pikërisht ai që duhet i shpëtonte i solli vdekjen. Rrot bregdetare arritën të nxirrnin gjallë nga uji 750 persona, megjithatë nuk mund të bënin asgjë për disa të tjerë, mes të cilëve dhe fëmijë, të cilët u gjendën të mbytur. Vari i tyre do të bëhej vendi i njohur si Koqinon Limaçi. Pikërisht aty u gjet numri më i madh i viktimave. Veshje, telefona, këpucë, karta identiteti në zonën nxjerrë dhe një herë në pa anën njerëzore të fatkeqësisë, duke bërë dhimbje dhe më therrse. Në morgun e Athinës në përfundim procesi i dhënies së kampionit të ADN-s, ndërsa ekspertë thonë se deri tani kanë mbaruar identifikimin e një pjesë të mirë të 88 trupave të gjetur. Problemi mbetet mbetja mortore, pasi shumë pjesë trupash janë gjetur të shpërndara pasi në zonë dhe trupat e karbonizuar. Mbi të gjithë është e vështirë të kryen analizat. Autoritetet greke deklaruan se pas identifikimit të viktimave familjarë mund të rreqin trupa për organizimin e varimit që do të paguhet nga shteti. Disa prej viktimave e kanë ndërkohë një emër,
shefi kuzhinës Panos Kondilis mësoi se ketë humor jetën së bashku me të shoqen dhe 2 fëmijët, një njeri i rrallë me vlera të larta morale siç thon ata që e njihnin. Shtetari irlandez Brian Ofstrop, një gentleman i vërtet sipas miqve të tij, ishte duke festuar muajin e mjaltit. Autoritetet kanë konfirmuar gjithashtu vdekjen e një turisti belg 63 vjeçar, Dirk Bonte, djali i 13 vjeçar i cili arrit të shpëtonte. Presidenti rus Vladimir Putin tha të premte se kishte ftuar presidentin amerikan Donald Trump në Moskë dhe se të dy ishin të gatshëm për takimin e mëtejshëm të nivel të lartë, por se duhet të krijoheshin kushte të përshtatshme për mbajtjen e takimit. President Trump dhe Putin u takuan në Helsinki javën e kaluar, por zoti Trump u përball me kritika të ashpra në Shtetet e Bashkuara pasi u duk sikur e pranoi pretendimin e zotit Putin se Rusia nuk kishte ndërhyrë në zgjedhjet e vitit 2016 në Shtetet e Bashkuara. Duke folur para gazetarëve në një takim të vendeve në zhvillim në Afrikën e Jugut, zoti Putin tha se bisedat telefonike mes Moskës dhe Washingtonit ishin mjaftueshme dhe se dyja palët duhet të takoheshin për të folur për çështje si marrëveshje bërthamore me Iran dhe konfliktet globale. Komentet e zotit Putin u bën pasi shtëpia e bardhë u sprapt nga sugjerimi i zotit Trump se Putin mund të vinte për vizitë në Washington këtë vjesht. Më pas takimit, këshillit kombëtar John Bolton tha se nuk do të mbajë asnjë takim përpara se të mbyllë hetimi i posaçëm për bashkëpunimin e mundshëm mes zotit Trump dhe Rusisë, që thotë se takimi nuk do të mbajë përpara vitit 2019. E përtiqja gjermane Bild raporton mbrëmjen e deshme se presidenti turk Recep Tayyip Erdogan po planifikon një vizitë zyrtare në Gjermani. Gazetat ston burime nga qeveritë në Berlin dhe Ankara, ndërsa thekson se palë po negocion për takim në fund të muajit shtator. Nëse do ndodh kjo, do të ishte vizita e parë Erdogan në Gjermani që nga viti 2014 përpara se kur lideri turk u zgjodh president. Ky takim shikohet si një tentativë për të zbuluar tensionin mes dy vendeve që filluan të rritesh nga tentativa e ndryshtuar e grushtit të shtetit në 2016 në Turqi. Shkelja e drejtave të njeriut dhe problemi respektimi e fjalës së lirë janë bërë objekt i kritikës së Gjermanisë për Ankaran. Prej grushtit të shtetit Turqia ka filluar një fushat të ashpër pastrimi dhe burgosën 100 persona dyshuar të lidhur me klerikun Fethullah Gülen. Incidenti më i fundit diplomatik mes dy vendeve ishte vetëm në fillim të kësaj jave, kur vëllësi gjerman me origjinë turke Mesut Ozil vendosi të rriqej nga përfaqësuese gjermane. Vetë Erdogan foli zyrtarisht për këtë çështje duke akuzuar Gjermaninë për racizëm në baza fetare ndaj një turk që ka kontribuar për skuadrën e futbollit. Pjesa më e madhe e Europës vazhdon të përballet me të nxehtësinë ekstrem, temperatura rekord dhe fenomene të tjera si përmbytja apostoid. Parashikuesit në Britaninë e Madhe thonë se rekordi prej 38.5 gradësh mund të thyet sot nga Londra dhe është në presionin ndotjes së lartë për të dytën herë këtë vit. Disa trena kanë urdhëruar të ngadalsojnë shpejtësinë për shkak të frikës se i nxehti mund të dobësojë shinat. Anglia po ashtu pritet të përballet me stuhi dhe rebeshje të premtur në rrezikun e përmbytjeve të reja. Ekipet zjarfikse po i kërkojnë njerëz të veprojnë me kujdes nëse zgjedhin të bëjnë bergbekun dhe aktivitete të tjera në natyrë për shkak se sjellja e pakujdesshme mund shkaktojë zjarre që do të vishin vështirësi në kontroll. Pjesa më e madhe e Rusisë gëzohet një klimë kontinentale me dimër të ftohtë dhe verë të nxehtë, por këtë verë temperatura në Moskë nuk i ka kapërcyer akoma 30 gradë Celsius. Gjysma e parë e verës nuk ka qenë as pak normale në Spanjë me temperatura të ulta dhe motë të thatë që bllokon anticiklonet. Efekti bën që një nxehtësi ekstrem në Europën kontinentale temperaturat progresivisht të freskëta të mesdhe të shkaktojnë temperatura më të ulta se normal nga dishun iberik. Hungaria në anën tjetër ka regjistruar një verë të ftohtë dhe me rreshtje me stuhi improvizuese. Ka pasur edhe ditë ku temperatura maksimale kanë arritur 30 gradë Celsius, por nuk janë regjistruar asnjëherë më shumë se 2 ditë radhasi në këto temperatura. Vendi evropian lindor si zakonisht ka më pak shi dhe më shumë rrezet dielli në këtë periudhë të vitit. Vala e nxehtë në Gjermani, ndërkohë pritet të arrijë kulmin gjatë ditës së sotme 39 gradë Celsius për temperatura nuk priten të thyejnë rekordin e 2015-s. Fermerët gjerman vlerësojnë se dëmi tek të mbjella mund të arrijë në 1.4 miliardë euro si pasojë të nxehtit, ndërsa në Itali zjarfikësit janë të angazhuar në përpjekje për të penguar përhapjen e zjarreve në vend. Sidoqoftë nëse temperaturat janë të larta nuk janë të pazakonta për këtë periudhë të vitit. Në Francë ndërkohë 18 departamente zjarfikësesh janë në alarm për shkak të nxehtit ekstrem. Temperaturat janë të larta me 30 gradë Celsius me të nxehtin që gjatë ditës do të arrijnë në maksimumin e 37 gradëve. Duke në pas zhvillimet nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacione në vend. Hëna e Përgjakut dhuroi një spektakël të vërtet në qiell për të gjithë apasionuarit pas dukurive astronomike, duke nxituar të bëjnë shkrepjet e arta. Hëna e Përgjakur dhuroi dje një spektakël të vërtet në qiell të gjithë apasionuar pas dukurive astronomike, kanë nxituar të bëjnë shkrepjet e arta për të pasqyruar sa më bukur fenomenin e rrallë. Ky djeshmi ishte eklipsi më i gjatë i hënës në shekullin e 21, pasi nisi rreth orës 20 për të përfunduar në orën 00 të ditës së djeshme. Teksa rritet dhe arrinte eklipsin e plot, sateliti natyror i tokës është ndruar në një hije të mrekullueshme të ngjyrës kafe dhe të kuqëremtë. Një pjesë e eklipsit ishte i dukshëm nga Europa, Lindja e Mesme, Afrika, Australia, pjesa më e madhe e Azisë dhe Amerika e Jugut. Hëna erdhi e shoqëruar nga Marsi, duke ndryshuar më shumë se çdo herë tjetër në hapësirë. Shkencëtarët thonë se ky ishte eklipsi më i gjatë hënor i shekullit 21 dhe ndodhi pasi rreshtohet me tokën dhe diellin. Hëna e plotë u errësua dhe ndryshoi ngjyrat nga hirat më të përgjakshme.
Fenomeni i friksonte pasardhësit tanë të lashtë, ndërsa dhe sot e kësaj dite shihet një fenomen i frikshëm në disa pjesë të botës. Përqendrojmë këto momente tek parashikimi i motit ku grafika na një me motin për ditët në vijim. Gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e mod përfundojmë këtë edicion informativ. Unë lëshoj që në program në vijim bashkë, mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.